Beci, krosimi ti, a I top që mendë aty në fund, goditja! Ka rritur të realizoj tashmë, Lorenzo Vila. 1-0 në sekundat e fundit të kohës rregullt, është skuadra e Teutës, e cila merë avantajin. Shohim dhe minutat e shtuara tashmë, janë 2 minuta shtesë, një golë, që vjen në sekondën e fundit të kohës rregullt dhe festa që është për skuadrën e Dursake kanë arritur të marrin avantazhin tashmë me Lorenzo Vila. Karakaçi nuk arriti dot që të gjendë pasimin e duhur Lorenzo Vila. Ka shqetësime disa lojtarë më pas pasimi fantastik përpara provon dhe goditen në traversë. Traversa që shpëton skuadrën e Kastriotit ishte Beqja, ai I cili provoi me Teutën që kërkoi të dyfishon dhe shifra dhe shmë është ndezur ndeshja pas ati golit realizuar Kuro, dalja vërtet e mirë Çeku, mundësia për Lorenzo Vila në krahun e majt, ndjek dhe Kodra I dhe shtuve Sejmani, topi drejt qëndrës e realizon është sërish skuadrë e Teutës Oshafi është ky momenti ka qënë kjo shkëputja e Lorenzo Vila sa ty ku njësë gjithka sa I përket këti aksioni Festa më pas e Lorenzo Vilos pas goditjes Oshafit. Shohim në përmjet përsëritjes. Thank you.